Selam aleikum të dashur miq, ku jemi sërish së bashku te mesazhi i xhamisë dhe sot do të shoqërohemi në vazhdim për të trajtuar një temë tjetër, do të flasim për kujdesin për xhami që ka shpërblim të madh, e çfarë është ai shpërblimi do ta kuptojmë në vazhdim, ndërsa këtë temë do ta trajtojmë me Hoxhën, një herë është Hafazin Safet Hoxha me cilin kemi kënaqësinë të trajtojmë këtë temë. Hoxh, kënaqësi së bashku në xhamin e Hadumit ku ju edhe jeni imam këtu për dushim, edhe për nejë bëshkë nësi që kemi juve këtu. Shë Allah, do të bëjmë një bëshet. De, dhe, hojtë, gjatë ditëve të Ramazanit është gjamija shumë fish më e frekuentuar nga besimtarët për të bërë bashkë rituale, adhurimet të, të ndryshme që bëhen në gjami dhe kjo për të përjetuar më shumë këto adhurime, apo jo? Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë Allahu në gjeleshanu, salavatet në bitë të dërguar në fundit, Hazreti Muhammed Mustafa në familje të ndëruar dhe gjithë pasu të rrugës e tyre dhejnë në kemet. Për të shqimë se në këtë muajnë e shenjë Ramazanit, gjemati për gjitha anëve, si në qytetë, katun, si gjitha kunë në vendet islame, e fërgrujën të rinë gjamin ma shumë, i mushin safat të cilët në vaktet të ndryshme nga njëherë pakua gjatë vitit mirë, po në muajnë e shenjë Ramazanit, për shkak pa se vlera e se cilit namaz rritet, si atina që është sënet, që i sh... rritet vlera në vlera në farzi dhe farzi të thuat vlera në kanësa shtadat farzi në mujnë Ramazan, pra ndih nga kjo është dhe një lejnëzitje për gjematit që më mos t'i falin namazet në shtëpia vetëm, mirë po të vinë në gjami me imam dhe të shtohet edhe ajo vlera e gjami se cila është 27 vlera. Së va për që që thujnë hadith e për Amerit A.S. Imi të knaqër që edhe vend ju do të të kudo, si në qitet dhe në katun edhe njerë, po e them që gjemijat para Ramazanit dhe në Ramazan pastrohen për në të tila që gjemati tani kurdo që vjen edhe shtohet nëmërit ju në të gjenë ambientin e mirë të kanë shumë e në veçan ti e në Dhe gjamiat janë të Allahut dhe janë të ndërtuara për të. Qëka do të thotë kje hoqë? Kjo lidhët me një jetë cilë është në surën gjenë o në mesajjë dhe lilla felat edu me Allah e hada dhe vërtit gjamit janë të Allahut dhe mos lutë t'i dhe konë postina në to. Kjo mund kuptohet edhe për mes edhe jetëve tjera të cilat të regojnë se gjamitë fi bujutin edhin Allah në turfa e uj, dhe ka fjes mu Jusebi u fia bilgudu vel asal, dhe gjemijet jenë të ngritura, të ndërtuara, vetëm për Allahun, për adhorimin që i bërët Allahut, dhe nuk lejohet në to të adhorohet dikush tjetër. Qoft ajo në anën abstrakte, apo dhe konkrete, Zoti në to ka thonë, janë disa vendet të cilat janë të mijatë, në një hadith kësi, ashtë në kuptimin e ti, thot, dhe ato vende, thot, janë shtepijat, një alegorike të mijat, në to, kur të vini, ndërohën i e pritën pritë, pritë madhe zot, edhe në to nuk du që të adhërohët dikush tjetër, pos të më të lafëdërohët, të përmenet Allah. Fja ju të kërë fja së mullaj këthira, o në mesajgjë mesaj, ju të kërë fja së Gjitha ajetët që janë në Kur'an, të se në gjamia dërohet, lartësohet emri Zotit, aty adhërimi bëhet vetëm ati sinqeresht, edhe gjdo drejtim tjetër, gjdo lutje, t'i kujtë tjetër që mund të ka bëndi kështë i bëhet, ajo është e pa pranuar të Allah dhe nuk pranan edhe vendi, se gjemija në ngritet për hirtë Zotit, shkohet në to për hirtë ti, edhe kërkohet në atësia atë modet Zotë. Përndi, nëse dikush më ndërën në gabon në gjemi ti drejtohu e dikuj tjetër, të rrët dikon tjetër, ka zgjit vend me gabuar dhe aty nuk është vend për dikon tjetër pos për madhërimin, madhvar ladhërimin e Allahu të gjelëshan me emrët të ti të bukur. Dhe personi apo besimtari që shkon në gjami normalisht se shkon për të përmirësuar vetë vetën, për të ngritur nivelin e ti të adhurimit e, duke frekuentuar gjamin, duke bërë këtë në gjamin në shtëpin e Zotit. Por, a ka nevoj që besimtari kujdeset për gjamin? E kujdesi për gjamin, të jetën drejten edhe kjo lidhet me pejga meret, kështu, mm -hmm. kam dëshirë të them këtë, Zotit dhe wahid në ila Ibrahima Ismailen të hira bejti e lita i fina o lak i fina o rruke i sujud, dhe të të nga se për mes pejga se si mirës qembol i tyre, mm. o Zotit mur dëshmin nga ta, mur besën që tja pastrojnë shtepin e tina nga... Pra bëhet fjallë për qabën? E për qabën, normal, por gjdo vend që mas qabës është ingritur për të adhuruar Allahin, atëre e fitën atë vendin e sugjudit. Mm -hmm. E vendin ku bëhet sejsh normal, ajo është e hitet jenë për qabën, në tahira bejtje, mirë po edhe këtë tjera të quen bejtullah. Mhm. Mm Anë el dhe lilla fi bujutin e dina Allah. Po që e vjetën të marim si dhe ne. Këtët, gjitha terminologjit qënë të ajo shtepje zotit. Dhe ne përdojmë shtepje zotit dhe pëse kemë njëra alegorike se zotit në ka nevoj saktur, njër, për në caktun mirë, për në ato vende që ngritin temelet të tyre vetëm për zotit, atë mund të marim sh si e zotit, si vend, i mm. cili zotit madhërohet në to. E këtu Allah i madhërishmë të regonë si kërkojnë nga Ibrahimi dhe Ismaili që të pastrohet ato vendi qabja për adhuruësit, për ata që bëjnë tavav, për ata që gjindin e atë vend, prej pështit prej besimeve tjera, prej putave tjera, që mm. ka të që ka mundur tjetë në diska nga jo papastartia pa që Zoti ka kërku atyre të regullohet ajo ona edhe abstrakte edhe konkrete që mështë ketë ndë një papastartia cila pengon adhërusin aty ndërsa besimtari i cili vjen në xhami në momentin kur drejtohet për xhamia i duhet sporit pastrohet se ka nevojë pastrim ke trupin nëse ju atë e merr abdesin normal vesh tesat e mira të pastërta pastaj deri sa të vjen xhami hapat e tina shpërblehen një anë i hap se vapa tjetri alshim gjinohet pomarsisht sa so, ka larg vendin deri në xhami ajo mund tjetë edhe ma e mirë, ma edhe bërshme për tonë, përse që në hapë fiton ato vlera, pas taj ku t'jene në kujdesi, ku i desi, dhe tjetë edhe me ishtuar t'jene me, me kama në djathë në gjemi, t'abën lutje në hyres në gjemi, nëse ka dikon aferë për shëndet, nuk i pëngon njerëzit me hina për safa, me i apo me i dal dikujt, me aprish namazin, mështë të dhe ka në kibel, por vend ullet aty të veni cilë si është, me i përstatë shumë, qoftë edhe në fund gjamis, apo në mes ku do që e dhe mirë, po mësë me i pengu njërës në sen duke lezu kuran, duke u falër, apo lutër. E kjo është ajo kujdesi cili duhet se cilin nga ne ta kemi parasysh se jemi duke shkuar në shtepin e Zotit. Dhe atë do të mirë pritemi ka mëshira Zotit nga ajo kujdesi që Zotë ishtë përblen për adhurimin që bëjmë në te. Dhe pikrisht ju, hoxalarët, keni shpjeguar shumë herë në gjami, se Allah është i bukur dhe do të bukurën. Në këtë kontekst, a në se duhet kujdesime dhe për hjeshin, për bukurin e gjamiës dhe për pasërtin e saj? E kjo është të qëndronë, dhe të të në Allah Gjemi një hibull gjemal, është të si që të të dhjënë në për i bukur dhe dhe në bukurin. them drejten të gjamija, nëse mirë me që shka për shamull thuhet që në Mekë, shkurt shpejt po i them këtu, në Mekë Asli Abu Bekri pas ka ndërtuar një xhami am në oborrin e vet. I pari është më rrit në Mekë, pastaj në Medinë Yasir ibn Ammar dhe Yasir i dha në oborrin e vet, ndërsa pejgamberi pas pasi ka ardhur në dijet Hijrëtin kur ka bën në Kuba, mande jo xhamia ku ka fal Xhumon dhe xhamia në vije që është konë qëndërët Medines, Po, të shkojmë të ajo. Të, të bukuria e gjamis, mas pari kërë ndërtoj për gërmë në sëmë, ka qenë materiali thjesht, tulla, të loqit. Edhe pa dyrë, pa dritarë, e ka një, ka ndalër njërë që në to, sa që edhe ka pasë dhe, dhe njërë dhe pa pasë të tërti, mund të flasme dhe ma banë të imësina në qofë se ka nevoj. Dhe dhe thje gjamia në ka posh zbukurimi sa në. Ma në kohën e ma të bubekit o merit, es, nëveç në mesha ti në kohën e Othmanit, zbukurohen pak disa pjesë, thuhet edhe me ari, një shka ashtu, dhe të merë një, një pamje tjetër. Filën zbukurimet e gjamive, e ma vanë kohën e me vive, abasive, në veçan të Osmanlive, pa rritën zbukurimet në gjami, kjo disi i bje, si kur përkëm njësëm ka para lajmëruën, dhe ka fundi fejshenja vë të kametën, shtë dhe zbukurimi i gjamive. Por, onë dhe të thoja, që zbukurimi i tepër, normal që nuk është edhe i, i pëlqyshë mirë, po një loj zbukurimi i cilë nuk i pëngon atë adhërusit, atë që hinë mirë, po jep një farë atmosfere, të mirë, matë këndshme, pak ishtin të mendojnë, të shuajnë edhe artin islami, cili është karakteristik më randa gjamive. E kjo... Se si kurse edhe, edhe kjo pamje që përshojnë bashkë më shikuesit. Edhe gjamja adumit është një për gjamive, cila vërtit në truje qiptare, gëzon një, një respekt edhe një ndërim, edhe ka një vend. Shumë të pusat që mëne, do të gjamit e Kosovës, kam vizitu këtë kryesore, qëndrore që janë, si gjitha kanë atë pomin e vetët bukër e sene, kërë gjami që tani jemi në tonë në gjami në hatumit. Dhe këtu ndjeni më i pletsuar, apo jo? I, <laughs> i ka shumë, edhe anë arabeskave dhe tjerat, dhe të, të të qëndrojnë mirë, bukur në vendet e tyre, edhe të si cili vizitor që thamë drejten, këtë vjenë mahnitet, si ata që janë musliman dhe jo musliman, ka kjo brendia që shojnë, prandej, zbukurimi kësa e veqja ka shtu dhe bukurinë, përse edhe adhurimi është mjaftë, në këtë gjami, pa të shumë atjerat në gozojme, me thonë vetëm në këtë, mirë po shumë vizitore kanë shprej, kanë thonë, po thëmë të shumë asë prej se ko një ruha njetë, atë një onë shpirt nore këtë gjami të veçantë, pra ndi besoj që edhe këtuja kanë shtu, ja kanë rritën arkitektura e përgjithme dhe kjo njëra me deli që fore ko këtë gjami. E zoti, shala, në bukurën, në gjë, vërtet, duhet të agërkojnë bukurën, në të jabëmi njëriut një, një ndje një interesim për matë bukër, matë mire, se për kemë edhe kërkon, dhe kërë e punën një punë, punën e me prezitetet. Në formën matë mire. Në formën matë mirë. Dhe a duhet hoqë se cili besimtarë, se cili pjesë në gjami, ta japë kontributin e ti për kujdesin taj gjamis, për gjamis, të i për pastërtin e gjamiës e kështu me razë. Bëllë, kemë është e kërkunë, edhe se cili që vjen falë pesë e apo edhe gjëmonë, mirë po edhe banorët e edhe në se, se ka atë disa që dhe nuk vinë në gjamija, mirë po pasur gjamija tyre, gjamija e katunit, lagës e tjera, të ndini nevoj një, një përgjësi që ajo është e tyre, është e bjekë të cilën ata duhet bajnë, të amjen bajen të kujdesen, edhe se cilin me mundësi të tina mandit merë pjesë në për kujdesin, qoftë onën materiale, ndoj një sen që i mund gënë gjamis, nëse ka nevoj për rindërtim, shumë gjamija në adim qëfar situatë e kemi kaluar pas luftës, për shamu shumë që hamija kanë pas nevoj, dhe më stamë ndërtim komplet krejt, mirë por ndërtim edhe shumë onë tjera, si mërana si jashtë gjamis, kanë pas nevoj, më ndi jashtë abdeshanja, banjot, vecet e tjera, kanë qenë nevojshme për gjematin, kështu që kontributi si cilit e letëson, e nëse vesh 2-3 vetë janë, të interesu në tjerët nuk kanë fort të interesim, atër bërra... A ditë të jenë njerëzit nga njëherë të është kujdesur nga kjo vlerë, për, për të kujdesur për gjamin, për të pastruar gjamin, apo për dhe në kontribut në format të tjera për mirëmbajtjen e gjamis? Nëse flasmi për kohënët sodit mm -hmm. dhe të dhe të thëja, jemi ma mirë, se sa që kemi qenë të kaluar në afërt me mm -hmm. kujtojmë mirë edhe generata tona, dinë edhe paranesh, se si numër, një numëri madhi gjamive të mas par janë rënu një pjesë të tjyre mm -hmm. në shumë vende, pjesë atë tjetër janë mbyllur, pjesë atë tjetër ju ka mundguen kujdesi rëndërtimi edhe mbikshyria për gjithme tjyre me preashtime, e ka dërshti modë e zotë që ajo kohë ajo situatë ndrojë dhe ne tani jemi në një tjetër, besoj, fazë e cila ndërësimi për gjamit, për për emetimin, për ndërtimin, për mbikshyre në tyre që ndronë shumë ma mirë. Normal, gjithër ka nëvoj për interesimat madhë, por kudo që sot shkon në Kosovë falë një vaktë, shetë që vërtit gjamit ka një standartë, dhe ona pasë të tis, ka dorë zotë të edhe të pijatë, themi kështu, janë ndru në shumicën e gjamive, mëndëja ona elektrike, zërimi, gjitha qka, ka nevoj për në gjami të këtë imami më ndë me zini e gjematin tërsi, ka do shtë ima dhe zotë, po thëmë kështu kemi një hap shumë për para, i shala kështu vazhdojnë edhe shtohet edhe ma shumë, ka një konkurencë, ti thëmë drejtën në në gjithë edhe një hadith, për prej hadithëve të shumë, dhe të për kamit e lësirat u slamë, që dhe kur të vi në fëshenjat e kamit, dhe në shqë <gjë> në këtu aspekte, kush për bënë gjamin më atë ma më të mirë, më bukur, minaret, më të larta, shërefet, dhe thot, shtohet një gara, dhe është si shenja kja metit, mund tjetë prej shenja si pra, në dështatë mira, se njështë të... Po pra, garimi në pun të mira, pa. Në pun të mira, besoj që kjo nuk e prish, dhe përsa është shenja kja metit, se ta një shtur luksin në gjitha aspektet, dhe ta thëja edhe një diska që kam dëgjua edhe për popullit, për para, kër i ndërtu gjamiat, i lagje, më të nalta, se kajtë e lagjes, ma janë zbukuru ma shumë se kretë shpi tjera, dhe kështu që njerëzit kur kanë arë gjematin gjami, kanë gjithë gjamin ma impozante, ma të ma më dhe ma të bukur e tjera, dhe sa shtëpit e ty një kanë lënë pak ma... Mm -hmm. Ma thjeshtë... respekti për, për gjamin. Se për këtë tani, po dim që ku e jetojmë, do të të dërtesat ma veç në botë të larta shumë, në shkemi nevoju ashtë gjamiat minë gritë, mirë po s'paki, e zani i minareve tona me mujtë me dëpërtu Në gjithë të loqët, ajo është të rëndësishme, ju edhe objekti si gjamis. Hoqë, kujdesi për gjamin, është adhurim? Kujdesi për gjamin, adhurim, po dëshim që Pse është. Përse është, për dirisa i modhe, në ejtin e surës nërë, fi bëjutin edhin Allahu, në turfa, wa ju dhkara fi hesmu, ju sebi hu lofia, bilgudu, wa tijarat, wa la bejun, anë dhikri lau i kamë, salatu i tajë fi lë kulubu, wa li e gjëzihëm Allah, ma amilu, wa e min fadli, wa Allah jazuk me jesha, bi gajri sa. Dhe që tu ka të regu zotin në surë nërë, se në gritja e gjamive, ku për to, për mendja Allahut, janë adhurim, të cilën disa burra, që janë burë atë aman, këta nuk i pengon shkur janë gjemi falje namazit e zëqatit, as të rektia, as asë gjëtë tjetër, përshka kësi kanë dronë e zotit, edhe këta njerës dhe të amarin, të, të tri gjana i përmen të, li e zhjimull ahse në ma amilu, që të ishpërblej zotit me matë mirën që kanë pënu, o e zhida u fadli, edhe atë dhuratën e zotit prapë i kanë tështuar, o Allahu jërëzuku me jeshev, jë ma ndi edhe këto, edhe zotit shpërblem kanë dojnë pa hesab, që dhe me logaritë madhe. Apo si shpërblime... s'kanë dojnë pa hesop, diskur që ka shpigu, ka komentu mjaftë shumë, dhe të ajo pa hesop është që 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 so ki nevoj të shpërblem zoti për, për të falën në botën tjetër. Pra, kujdesi për gjamin, shpërblimi me gjenet? Me gjenet, dhe të të kjo gjeneti si fituat me punë të mira, me adhurin. Pra ndej, në kodë dëshim se shkurja në gjamin, kujdesi për gjamin, është prej adhurimeve, edhima të Do thot, kush e ban një gjami për Zotin, Zotin e ban një shtepi. Ben Ben Ali Lej Mesin, Ben Allah betin filgjene. Do thot, punë e cila është adhërim. Nërtimi i gjamis është punë e mirë. puna e mirë është prej lojeve të adhërimit të Zotin, cila pra të fronë. bëhet për hirtë të Zotit. Edhe vetë për hirtë të Zotit. E kur flasin për kujdesin për gjamin dhe nëse ndalimi në aspektin historik është rastja e saj gruaje që kujdeset për, për gjamine pegamberit Alei Selama, oja? Po, është ajo, ajo gruaje ka në kujtesht të muslimane dhe e ka ndharën si, për shkak që pegamberit se më pas vdek e saj interesu, ku ishte, mështë? ku mbeti ajo? Kishte disa transmitimet dhe cilë të thonë ka qenë burë, por më pak e në këto, ma shumë përmendës gruaje me në gjyrë, edhe pegamberi e hupi spesh edhe, ku është filanja, i thanë, po ka vdeku, i dërgumi Zotit, ka vdeka, e përës keni të reguan se ka vdekën, edhe shkon, ja falë gjenazën atje të vorri, edhe vetë kjë veprimi për kemë njësëm, interesimi për ta, dhe shkurja dhe i të vorri, dhe falja gjenazës për ta, të reguan se ajo ka pas vlerë, dhe, dhe të kujdesi saj për gjamin, pas të tia saj për gjamin, është interesante, ajo gjamia që përmenda për kemë e fillimit dhe para, pas ka pasur hyrje <gjurje> dalje, kanë mujtë me hinje dhe kafshet edhe njerëzit e thmit e tjera në tonë, ma shpesh kanë lënë dhe papas të rëti. Thuët që përgjëm njësëm, kër e ka pëndo një papas të rëti dhe me dorën e vetë e ka larguan. Ma ndi ka ndajlua personin një kukar dhe ka po në gjami. Dhe të ka dhëmë gjamija nuk është për, për këtë gjana, gjamija është me një pastar, në të nuk duhet me ndodhen. Jemi kuptu se ajo gruja cila fitoj atë respekt nga pejga mërë zhjetë të islam, është vetëm se pastrën të gjamin. E ajo mbedo dhe një historinë islame, si një pastru, se të cilës pejga mërë i enderoj duke pytur për ta dhe duke shkuar të varë i saj dhe lutur apo falur gjinazën. Dhe personi që kujdeset për gjamin në qëfar të forme, si në tje e taj vetë? Nësë është besimtarë, edhe besimtarët atyri ju takon faktikisht ndërtimi, kujdesi për gjamin. Besimtarës është... ndërtojnë gjamin, normalisht. Vetëm atyre, në bëzë ajitëm, do thotë vetëm besimtarët, i në ma jamër, sa men amen e billaj, vëllohu me lakri, vë koma salatu atë të zekatë, vëllohu me jakësha ilë Allah, a sa vëllohu ka jekun me në muhtedini. Faktisht një personi cili kujdesit për gjamin, unë e vrejë edhe këtu edhe në shumë vende, kur kam qenë në shërbime edhe në disa qëtete tjera, si në pejën prezren e tjera, kam pasur prej gjemat livet e cilet janë ku paksa matë kujdesur dhe kanë dha, asë që kanë poshëduar e japur mjaftë shumë, e shumë a matë më dha, kanë parë që knëtsia e cila rrjetët e ta ka dalur, është më së të ndalen, ka kontribun njerë edhe dytën edhe tretën, e sërë ka poshë nevoj, përshka këse une ka mëjtë me vrejtën që janë të knashur me kontributin që japin gjami, edhe kur ne nuk ju duku të bëllë, e mjaftushme, por gjithë të arsë ka nevoj gjamija për këtë anën e shërbimeve si janë mëjore, mandej ka dhe nevoj tjera ndë njënë ndrimi tepijave, gjanat, tjën, normali, gjami, të pijave, gjana si vetë janë normale për gjami, dhe të vetët a persona që kontribojnë, besoni djenin matë mirë që së kurë ndimon, do shtë ndë një tafër më tyne, për shkak se dinari që ajo, pori atë cila lijet në gjami, e merë atë vlerën, besoj, në kontributin që është në ato adidhe të përgjëm në sëratë pëslam, edhe në qofë se dhe na kanë përdorën si një sendë vogël, si një një strehimorët një shpenzit, nëse e ba një gjemi të vogël, apo sa një kolybe, kështu në fjallët e poplit, një vend shumë të vogël, në qofë se ke ba si gjemi, atërë zotit të ndërta në gjenet e në qofë se ti kontribusë sot do pak për gjami, dhe që e pare, jo mbetet e përjetëshme të zoti, e, kur kanë diskutu në qështje, në dërsta së podalëmi ashtë pytjes të kur kanë e, diskutu rrëtha saj se së sot mbetet vakufi, kur njeri ju kontribonë jepë, si kur të ashtë i përsan që je përshamu për gjami. Vakufi një institucion shumë i rëndësishëm. Po, pa dyshim, edhe të ashtë i e pretaj që aja e mija që i kontribut me shku gjatë apo edhe nëse kanë ndërtuar xhamin koç apo xhami me vetën me, me vite tona. E këtu thuhet dietarët e kanë precizuar po se edhe nëse prishet çaj xhamia apo do vakuf çfarë do natyrë që është ai se vapi i shkon edhe mbetet i përjetshëm. Edhe aty ndërtohet xhamia, ai ndërtohet se pian xhenet. Po mërsi që prishet xhamia atina. Po mërsi që ai kontributi tina tij na i vogël është <laughs> i vogën, do është të mirë, po të zotë është i madhë dhe e imbetet i registrohet e do të amërë shpërblimin e asoj bote. Kështu që knasia, besoj, knasia me madhë një besimtari është kur kontributit tina është në vendin e duhur, edhe ati ku pranimi është maj sigur se atiku, ku së zotë e është i knasër. Dhe hoqë, në anën tjetër një hoqë, një imam, si kujdeset për gjaminë? Themi mami, më i zinë i këta që janë më përgjithësit për gjamin, kujdesi tyre i parë, e që duhet ta kemi parasysh gjithë ne që edhe shërbim në këtë, është mas pari përgaditja të mundem profesionale, e pastaj të Pra të tjera prangohen... përgjithësi i mami, Apo A? jo, ka përgjithësi tjera i mami, ka më të vështira, ta <laughs> themi kështu. Po fillon nga kjo, do të të mas pari aja anë e profesionale, së ta të jep mundin edhe ta ketë qëllimin që të më rinjë soma shumë në thëllësin e dijeve fetare, pas kur e kure si obligim të shërben një prej gjamive, është puna besoj me vlerëshme, i e duke e kry një dhe tyrë dhe se në vetë përgjamire, lësë latë për selam e ka kry, dhe të ashtin nga kjo edhe përgjësia bjene madhe, bi imamin, pa dëshem njerë kujdesin dhe që mos më ngën parësye në to, pastaj taj përgaditja ligjeratave, mërë të këndonë kuranë so ma shumë nëse ka mundësi gjatë vitit apo edhe në Armazan, pastaj taj mësimi, edukimi i gjeneratave, i gjematit, këshëllimi tyre, kjo edhe ona tjetër, cili duhet tjetë pa dushim bashkëpunim me gjematin e gjamiis me këshillin, që diska që i mund ka më shumë suksese e pastaj, kur ka një bashkëpunim cilësor me si mamit dhe gjematit? Kjo është e dëshmune, prej shumë i edhe në Kosovë dhe gjitha konë, kemi pas rast edhe ne në shërbimin që kemi krypë tash edhe këtu tash që i bërë krypë, kur i me gjematin edhe dhe e gjematit që ata mund t'i krynë ma mirë o alen atyre përgjesin, e e mërë dvejtën aj, shkojnë punë të ma mirë ma mbarë edhe nuk lijet vend për ndo një 200 dhe i shka këndi e kështu që gjemati, kryndet të tyrën e vetë, janë më ndi për tyrën që i njojnë ponët ma mirë kërkesat lidit me poplin, mirë po imami duhet t'i udhejsh, faktikisht, ato shka i duhet në gjemisë. Ashtë sfid? Pa dushë. Eshtë një loj sfide për imamin, se ka i ka dëshirë të i sa gjanat t'i avanson ma shumë, dhe nuk e kështojnë edhe mundësit e tila, ndo njerë e njën vetën që po i mundon gjematin, po kërkon, do shta, ma shumë sësa që ata kanë mundësi, e kjo, por, është karakteristike, nëse një diçka e sënën, e mendon, edhe e planifikon, njerëzit besoni, edhe këta gjamis, edhe jashtë gjamis, janë që të mahnitin, nga kontributet të tine, nga e që kanë dëshirë, vërtit, edhe nuk nuk e ndalin dorën, besoni, këtu jemi përvu edhe nesh shumë herë, njerëzit të cilët nga njerë edhe nuk vinë në gjemi, nuk janë të regullë në ato në falin në gjëmoa tjera, mirë po se i bërket dhanjes për shalë në kontributit për gjemin, ma hnitin me dorën e lëqirë të tyre. Dhe cilë është vlerat e zoti e këtyre njerëz të cilët japin kontribut për gjemi? Kontribut dhe vlerat të besoj njërë të përgjës me mund të lidhë dhe me këtë ajetë, Këtë dhe zotë dhe të lënë të me të o me të në fikun në shenë fejnë Ai i njëri që jep për Zotin, jep ma të mirën, ma të dashër në tina, nga mm -hmm. pasonia. Spari për gjaminë, mas jemi të fullë, por edhe për hajratë e tjera, ai i pa dëshimë se është në dijen e Zotit a i kontributit tina, është në shpërblimin e tina, edhe puna e ti do të betët në këtë botë e palëshyshme, kontributi, e tina fam i familjës e tjera, edhe a do të merë, besoj, një garancion nga jo që ka lanë dhe që ka për botën tjetër, edhe a nuk do t'i humë bëtë korë. Për ndaj lumë a i cili je për madhë shmen e kësoj bote për të fituar atjetën, e në anë ti në shpijat e Zotit të cilat kush kujdeset për to, Zotit e ka dëshmu sa e është besimtarë. Se kërkush jash besimtarëve nuk kujdesën, edhe nuk kujta kanë faktisht. Nuk lehuat edhe ndërtimi, mërëmetimi i gjemive nga mohuesit, nga pa besimtarët. Se Zodi ka thonë, ma kene lë mëshkine, e ja, mërë mëse gjellë dhe shajt një lënë fusim vilkuf, nuk lehuat politeistave të tjerve, të ndërtojnë të mbikëshyën gjemit, dhe sa janë pa besim. Edhe nëse e bojnë, habidat e amalum, i kanë tasgjesuar punët e të vjënë. Pra gjamit janë dëshmi e imanit. I nëma ja mërë mesajgjëllë men a amene billa. Kujdesin për gjamin, për pasërtin, për mërëmetimin, për gjitha, i bojnë ata që janë besimtarë në Zotin, ma ndihë jo ka nëmru edhe tjera në besimtarë në ahiret, falë në amaz një apin zëqatin, nuk kanë dronë askujt, u lajke, më këta janë të uzuarit. E kështu e shë që do tëtë aj që kontribuan jepë për gjami është në rrugën e Zotit edhe është i shpërblyer nga ai. Dhe cila është thirrja juaj e përfundë? Duhet shtuar vazhdimisht kujdesin për xhamin, uh, varësisht prej nevojave që ka xham gjam, ndonjë xhami e caktuar. Kjo nuk duhet të ndalet asnjëherë duke filluar nga imami Mezini, këshilli i xhamis, xhamati i rregullt, xhamati i xhamave i Bajramave, edhe xhamatet gj, e lagjeve, qytete të tjera që xhamit në një mënyrë apo tjetër e të regojnë kulturë në tyret përgjesme, e të regojnë besimin e tyre që kanë Zotin, më ande, arti i gjamive të regojnë edhe sa janë të ngritur në aspektin e dijes, Zotin i madhe shala në mundësën të jemi nga ata që vërtet i apin mundohen, i shtinë edhe i nëzisin edhe të tjiret në këtë rrugë. Kjo nuk është e letë, asë për imamin, asë për krytestarët e gjamisë, të jetë në vazhdimësi, në kërkesat që kërkon objekti i xhamive. Këto janë objektet, sidomos në vendin ton kemi objekte të të cilat në çopse nuk rritet kujdesi, ato vetë rënohën E kështu që kur ne nuk duhet të themi që u kry kjo punë për dhe përfundoi se ka nevojë në vazhdimsi. Prandaj e lutemi Allahun xhashan të na i lëson këto gjërat të cilat janë kontributet të vlefshme, në bëjnë nga ta që edhe pse në shkojmë pas taj hajratët pas nesh, e kjo është që kërkojmë ne që pas vdekes të na vinë të mirat ato hajratët prej zëqatit, prej kontributeve, që është të të përgamerë lë sratë vëslam, ato haditin që pas vdekes një rjutë, i, i mbyllën suhufet fletushkat vetëm në qovë se kalan dhije, në qovë se kalan vlatë hajrit për i hajratë mëshaf, apo dhe një lagje ure tjera dhe gjemi hajratë kontributet të tila. Pa shumë. Falendire shumë hoqë që ishit me ne dhe shikusit tanë për të trajtuar këtë temë ka që të rëndësishme, pra kujdesi për gjamin mund të prodhoj shpërblimin me gjenet, apo jo? Pa të isha Allah, edhe më ne ke shikna shumë e pytje të juja me interesimin me këto që trajtuam pa kërë shumë zbashku. Zote e prane për përineve, isha Allah, mm. kaloj mirë dhe takomi në shtepijat të cilat isha Allah nga pak kemi kontribut të gjenetit. Përshka kontributin e gjamija. Amin, Gjami. Amin. falin edhe njerë. Në të shumë ishë kjo ishte biseda sot me të emisioni mensajë i gjamis. Falin shumë që në ndoqët, mirë beqë.